periudha 2 mujore e karantinës ku gjeti rreth 80 deri 90% bizneseve shqiptare pothuajse të mbyllura, por edhe hapja graduale e kontrolluar që mund të vazhdojë 1 apo edhe 2 muaj të tjerë, nuk dihet saktësisht, çdo gjë me parashikim, do ta dobësojë akoma më shumë ekonominë shqiptare. Ekspertë ekonomistë në fakt mendojnë se një prej elementeve thelbësor për zgjidhjen e krizës ekonomike, të cilën po e kalojmë aktualisht, është shtyrja e kësteve të kredive si për individët ashtu edhe për bizneset. Shoqata shqiptare e bankave njofton se procesi i ristrukturimit të kredive ka filluar në zbatim të udhëzimit të Bankës së Shqipërisë dhe bankat po marrin kërkesa nga individët edhe biznese për nevojën e shtyries së këseve të kredisë. Të gjithë kredimarrësit kanë të drejtë kërkojnë shtyriet këseve mars, prill edhe maj, por çdo ndodh pas kërkesës së tyre. E diskutojmë me një personazh I cili ekonominë ka në majt gishtave dhe ta zgjosh jo vetëm në mëngjes herët, por edhe në mesnatës, se ti bësh një pyetje të vështirë. E ka gjithmonë një përgjigje të saktë. Adrian Civici. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gjithmonë kënaqësi të kemi në studio, kësaj here në mënyrë virtuale, kështu nga larg, por besoj edhe për pak kohë do të zgjasë kjo situatë kur do të rikthehemi normalitetit për të qenë sërish në studio bashkë. Ndërkohë, Banka e Shqipërisë deklaroi se janë shtyr 2 miliard euro kredi ose 21.000 raste, të paktën kështu është deklaruar. Ndërkohë që po shikohet edhe mundësia që të ketë një tjetër shtyrje prej 3 ose 6 muajsh. Ama ju jeni shprehur I qartë se këshilloni dhe më mira do të ishte që shtyrja të ishte rreth 1 vit. Në fakt kur flitet për kredin këto momente duhet kemi parasysh 2 elementë. Pari fondin sovran garancisë që qeveria vendosi si kolateral në dispozicion të bankave dhe të kredikërkuesve, në bazë të cilit çdo individ, po më shumë bizneset më të prekura nga situata e koronavirusit, mund kërkonin kredite reja, kryesisht për overdraft, dhe tani në një fazë të dytë pritet një udhëzim I ri, që kredit mund të jenë dhe për shpenzime qarkullimi, dhe njëkohësisht ku përqindja e riskut, pra norma e interesit merret përsipër nga qeveria dhe nga bankat, pra individët, paktën ashtu pritet dalë udhëzimi, mund edhe bizneset mund marrin kredi me norma interesi shumë tulta ose edhe zero. Dhe elementi I dytë ka të bëjë me kredit që kanë qenë në proces para se të ndodhte bllokimi I COVID-19-s, I pandemisë, të cilat duhet të shlyheshin gjatë muajit mars, prill edhe maj, ku bëhet fjalë për atë që quhet principali, edhe norma mujore e interesit që ato paguajnë. Dhe një nga vendimet e para të qeverisë, kuadrin e lehtësimit të barës së kësaj krize për bizneset, ishte shtyria e pagesës së këtyre kredive e interesit të tyre ose kësteve mujore të tyre për një periudhë 3 mujore. Aktualisht Banka e Shqipërisë ka marrë 2 kategori masash, një kategori që ndoshta I trajtojnë pak më poshtë, që kanë bënë me lehtësim disa kushteve për bankat tregtare, por po mendojnë që kredit të shtyhen për një periudhë 3 deri 6 mujore. Ka të thotë që edhe principali këtyre kredive, edhe interesi të mund të shtyhen ose për te I muajit qershor, ose për te I muajit gusht. Natyrisht nuk bëhet fjalë për falje, kujdes se ka një keq kuptim. Njëherë, por bëhet fjalë për një periudhë 3 ose 6 mujore ku këto kredi do paguhen bashkë me pjesën tjetër në vazhdim. Unë mendoj që kjo shtyrje për disa lloj biznesesh, jo për të gjitha, se nuk mundet të bëhet për të gjitha, por për ato biznese që janë shumë prekura nga kriza, kryesisht të sektorit turizmit, sektorit transportit dhe një pjesë e shërbimeve, të cilët aktualisht nuk kanë mundësi edhe me shtyrje që të jenë në gjendje mas 3 ose mas 6 muajve që të paguajnë këto kredi, sepse kemi parasysh që edhe në periudhën qershor-shtator, turizmi ka akoma, po e marrim si shembull shumë pikpyetje, nëse edhe kur të jetë lirimi plot, pra ne mund të themi pothuajse në normalitet, është e pamundur që të ketë aktivitet, të paktën me kushtet e tanishme, që të sigurojë të ardhura për të paguar që në muajin korrik ose që në muajin shtator, edhe atë pjesën e kredisë që është shtyr, por dhe vazhdimin e kredisë. Kështu që për disa biznese, për cilat besoj edhe bankat edhe qeveria duhet të jenë dakord,
që kanë të pamundur në ciklin e tyre të prodhimit, shikohet mundësia e një shtyrje 1 vjeçare. Natyrisht, kjo do bëhet në bashkëpunim me bankat, sepse bankat kanë rregullat e tyre, nuk mund t'i imponosh një veprim të tillë. Por mund t'i udhëzosh. Ekzistojnë shumë mekanizma të tjera, edhe me ndërhyrjen, edhe me përdorimin e një pjese të garancisë sovrane në një mënyrë tjetër për t'i garantuar bankat që të marrin një pjesë të këtyre të ardhurave në formën e pagesës principalit edhe interesave, edhe njëkohësisht një shoqëruar kjo me një ristrukturim më afatgjatë të kredisë, më falni që mund përdor në një term bankar, por ka dhe mënyra tjera që principali mujor për një periudhë 6 mujore ose 1 vjeçare që nuk paguhet, shtohet si kredi e re ristrukturuar për periudhën në vazhdim. Pra, ekzistojnë disa mekanizma që sektorët më të goditur rënd dhe që kanë pak shanse që të mund të rrinë më këmbën shpejt, natyrisht që duhen ndihmuar edhe në forma të tjera më të zgjeruara dhe më direkte se sa thjesht pagesat për papunësinë apo disa shpërblime një mujore që jep qeveria për punonësit e tyre, apo dhe element të shtyrjes detyrimeve fiskale ose tatimore. Shumë vende perëndimore, po jo vetëm edhe vendet të Ballkanit perëndimor, po edhe të Europës qendrore dhe lindore, po e shtrin nivelin e masave të tyre në ndihmë biznesit edhe në këtë aspekt. Dhe për ta mbyllur do thoya që neve duhet të jemi të kujdesshëm për sa i përket të ardhmes së disa sektorëve të ekonomisë, se po të referohemi edhe raportit të fundit Bankës Botërore, u tha që mund të ketë dhe pasoja afatgjata të pariparueshme. Pra, një pjesë e bizneseve shqiptare mund mos e marrë veten më asnjëherë dhe mund falimentojë dhe mund ta ketë pothuajse të pamundur që të rrimë këmbë. Pra, nëse duam ta ruajmë edhe këtë pjesë të ekonomisë kombëtare, natyrisht që ndërhyrja duhet të jetë më efektive dhe më eficiente. Shumë qartë. Edhe me përdorimin e ndonjë termi bankar, deri këtu jemi të qartë. Janë këto 7 pikat kur themi nuk imponon dot Banka e Shqipërisë, bankat e nivelit të dytë, ama mund të udhëzoj pikërisht 7 pikat, të cilat shërbejnë për ta ideuar edhe për ta konkretizuar këtë procesin e shtyrjes së afatit të pagimit të kësave të kredisë për bizneset, qoftë edhe për individët. Pa penalitet gjithmonë, flasim pa penalitet. Jo, duhet kuptuar me thënë thjesht sepse mund të jetë pak e komplikuar për të shpjeguar gjithë mekanizmin, po Banka e Shqipërisë është përgjegjëse për mbikëqyrjen e sistemit bankar dhe stabilitetin e sistemit bankar në Shqipëri. Dhe natyrisht ka disa rregulla me anë të cilave rregullohet dhe mbikëqyret aktiviteti bankar që të jetë brenda standardeve. Në lidhje me kredit që ju përmendët, përveç kolateralit që bankat marrin ato që ne i quajmë pengu, karshi kredisë që jepet, ekziston një sistem tjetër që është sistemi i provizioneve, që do thotë që bankat për çdo kredi të dhënë mbajnë edhe një rezervë po në shumën e kësaj kredie për të garantuar qëndrueshmërinë e sistemit. Dhe përgjithsisht ka disa rregulla se si funksionon sistemi i kredisë. Ajo që Banka e Shqipërisë me shumë të drejtë ka bërë në këtë periudhë ka qenë një ndërhyrje edhe në disa kushte lehtësuese për sa i përket funksionimit sistemit dhe garancisë së kredive që japin bankat tregtare në Shqipëri. Duke i lehtësuar atyre disa detyrime kundraparti që quhen në këtë sistem, bankat bëhen edhe më të lirshme, edhe më disponibil në kapitalet dhe fondet e tyre për të dhënë kredi, edhe në disa raste mund të lehtësojnë edhe kriteret e vlerësimit të riskut për sa i përket dhënies kredisë. Dhe besoj që ky sistem po që do shfrytëzohet si duhet edhe nga bizneset dhe nga individët, mund të jetë një faktor plus që të zgjerohet sistemi i kredit në këtë moment, të zgjerohet sistemi i likuiditetit i hedhur në sistem në proces, dhe mund të konsiderohet një ndihmë ose një politikë e Bankës së Shqipërisë në favor të lehtësimit të kushteve dhe masës kreditimit, çka është absolutisht e domosdoshme në këto momente për të ndihmuar shumë biznese, sidomos biznese, por dhe individ që janë në nevoja ekstreme. Sa e mundur është që ky të jetë një proces gjithëpërfshirës, profesor, që të mund në një farë mënyrë të ruajë interesat e bankave, si bizneset private, por edhe të kreditorëve? Për momentin
përveç qëllimit mirë dhe objektivit të qartë se si duhet të jetë si sistem, duket që nuk po ecën me ato ritme që pritej, sidomos shifra e fundit që për sa i përket përdorimit të kredisë nëpërmjet fondit garancisë sovrane është nivelin akoma 10%. Shumë biznese vazhdojnë të ankohen që përgjigjet që marrin nga bankat për kredinë që kërkojnë vazhdojnë të jenë kufizuese deri diku edhe refuzuese. Njëkohësisht normat e interesit nuk janë në atë nivel të ulët siç u mendua që do ishte e favorizuar, po duhet kemi parasysh dy gjëra. Së pari, bankat kanë kriteret e tyre të dhënies kredisë dhe vlerësimit të riskut të klientëve që kërkojnë kredi, dhe natyrisht në këtë situatë shumë nga bizneset janë në situatë edhe më të vështirë se ç'kanë qenë përpara, dhe natyrisht kur një kredi kërkues vlerësohet në një cilësi e ulët për sa i përket kërkesës tip për kredi, edhe normat e interesit janë më të larta, po dhe kushtet e dhënies kredisë janë më të shtrënguara. Nga ana tjetër nuk duhet harrojmë që pavarësisht se u ofrua kjo mundësi kreditimi shtesë për overdrafte, po dhe një pjesë për shpenzime qarkulluese, mos harrojmë që mbi 60% e bizneseve shqiptare kanë qenë në sistemin e kredisë edhe para se ndodhte kriza e koronavirus. Kështu që tani një pjesë e tyre hezitojnë për të marrë kredi shtesë sepse kanë kredin tjetër për të shlyer. Për të mos bërë kredi mbi kredin. Kredi mbi kredin, njëkohësisht përderisa pjesa dërmuese e tyre akoma është o e mbyllur, o në aktivitet minimal, o në aktivitet vetëm në zona caktuara, sipas evoluimit të strategjisë hapjes që ne po bëjmë, përveç kredive që e marrin si thua dhe nga halli po detyruara për të ruajtur disa nga pagat e punonjësve, kredi për investime për zgjerim prodhimit për aktivitet normal nuk marrin dot përderisa nuk janë akoma kushtet që një pjesë dërmuese e tyre mund të kthehen në një aktivitet normal që të kenë nevojë dhe për kredi. Pra mendoj që ky mekanizëm i mirë në konceptimin e tij dhe i drejtë ka nevojë që të detajohet akoma më tej, të bëhet më i qartë, po dhe njëkohësisht marrëveshja për ndarjen e riskut midis qeverisë edhe bankave duhet të jetë më transparente në mënyrë që aktorët ekonomik, ata që e kërkojnë, ta kenë më të qartë se cilat janë kushtet lehtësuese dhe si mund përfitojmë nga ky mekanizëm. Akoma ka pikpyetje aq më tepër që udhëzimi i dytë i marrëveshjes së qeverisë me bankat që kredia sovrane, garancia sovrane mund përdoret jo vetëm për overdraft për pagat, po edhe për shpenzime qarkullimi apo edhe për investime që shkojnë drejt zgjerimit prodhimit, nuk ka dalë. Kështu që ka akoma disa pikpyetje për të parë se si mund përdoret dhe mund të evoluojë ky sistem. Zoti Civici, ne jemi në muajin maj, edhe ndërkohë situata duket ende e paqartë dhe kontradiktore, ashtu si edhe ju sqaroni, midis asaj që pretendohet si një ndihmë për të gjithë individët dhe bizneset, por nga ana tjetër mundësisë reale për ta marrë këtë ndihmë edhe për ta vënë në funksion të biznesit edhe të ardhmes së tyre. Ndërkohë që pretendohet që kemi pak kohë për rimëkëmbje, apo jo? Po natyrisht çdo ditë që kalon është një goditje e rëndë për ekonominë e brishtë shqiptare, e cila erdhi edhe nga një goditje tjetër po kaq e rëndë nga tërmeti 26 nëntorit të vitit kaluar, ku disa nga sektorët jetik të ekonomisë dhe shërbimeve u prekën rënd, por njëkohësisht u prekën dhe disa burime që mund kontribuonin për kalimin e kësaj krize që në nëntor dhe dhjetor të vitit kaluar, po dhe në fillim të vitit për të rekuperuar pasojat e tërmetit, si thua dhe mundësit tona buxhetore, dhe mundësit tona fiskale, po dhe mundësit për rritjen e borxhit publik apo zgjerimin e deficitit buxhetor, natyrisht që nuk u gjendëm në situatë normale që të mund të kishim potenciale të mëdha në këtë krizë të dytë brenda 4-5 muajve, mund ta përballonim siç duhet. Megjithatë, në filozofinë e masave të marra deri tani në Shqipëri, akoma ka mbizotruar pjesa sociale, pjesa humane, pra ndihma për konsum e pjesës më të varfër, më vulnerabële, pjesës që ngelet pa punë, dhe ndoshta tani është momenti që ne të bëjmë një paketë C, siç po e kërkon me ngulm edhe biznesi, dhe vetëm që të jetë dedikuar. Dedikuar totalisht dhe ekskluzivisht për biznesin.
Që do thot, jo një shumë e vënë përgjithësi në funksion biznesit, por një strategji dhe politika apo masa që hyn deri në thellësinë e nimësi në mekanizmat se si funksionojnë bizneset sot, ku janë pikat e dobta dhe delikate që duhen ndryrë për t'i shpëtuar. Në këto momente bëhet fjalë për shpëtimin, do thoya, të ekonomisë kombëtare. Nuk është çështja për ndihmuar një biznesmen veçantë, qoftë edhe një oligark, siç e përmendim ne shpesh, sepse mbrapa çdo biznesi të mesëm, të vogël apo të madh apo dhe korporatave qëndrojnë me mira dhe me dhjetra mira vende pune. E vërtet. Dhe familje që ushqen. Dhe gjithë mekanizmi i ekonomisë. Kështu që unë mendoj që tani kjo paketë është e domosdoshme për faktin sepse po i kthehen prap vlerësimit, sepse ishte vlerësim që në një farë mënyrë dhe na tronditi në ato që kishte bërë Banka Botërore, që disa goditje që mund të marrë ekonomia dhe sektorët veçantë mund të jenë ose të parikuperueshme në të ardhmen ose afatgjatë. Ka do thotë që një pjesë e bizneseve, siç po ndodh edhe në vende të tjera, po rreth Shqipërisë, po edhe më gjerë, mund të mos jenë në gjendje që ta rifillojnë procesin e tyre normal. Çka do thotë që mund falimentojnë për një periudhë brenda një mujore dhe bëhet fjalë të paktën për vendet si Shqipëria në rajonin e Ballkanit Perëndimor, bëhet për rreth 20% të bizneseve që mund të konsiderohen falimentuar dhe nuk e rifillojnë dot procesin. Në fakt, na ka ngelur vetëm më pak se 1 minutë edhe Banka Botërore në raport për Shqipërinë pikërisht këtë konstatoi se biznesi, ekonomia do të ketë shenja të përhershme pas Covid-19. Ndryshe në fakt nga komentoi edhe para 2 ditëve guvernatori Seko. Por në kjo është edhe goditja më e rëndë që ne mund të marrim. Prandaj dhe ndërhyrja në ekonomi nuk mund të bëhet vetëm për të kaluar fazën e emergjencës, por kjo paketa 3, që është paketa në ndihmë ekskluzivisht të biznesit, duhet shikoj pak më përtej edhe si paketë e fillimit të rimëkëmbjes. Pra, në asnjë mënyrë nuk duhet lënë që në shumë biznese të shkohet në situatën zero, ku rikthimi dhe rekuperimi është i pamundur. Natyrisht është një kosto e madhe edhe për peshën e buxhetit ton, edhe për peshën e financave tona, por megjithatë është një kosto e detyrueshme për tu realizuar në emër të asaj se çana pret në një periudhë afatmesme dhe afatgjatë, sepse nëse do hezitonim tani, pavarësisht nga argumentat që mund të jenë të pranueshme për rritjen e deficitit buxhetor apo borxhit apo alokime të sforcuara buxhetore, efekti i tyre pozitiv për të ruajtur disa sektor të ekonomisë ton do jetë shumë i madh periudhën afatmesme dhe afatgjatë. Natyrisht është vendimi vështirë, po besoj që duhet marrë me urgjencë, referuar dhe asaj çka parashikon Banka Botërore, që nuk e ka bërë studimin vetëm për rastin e Shqipërisë, por edhe për vendet e Europës Juglindore ose Ballkanit Perëndimor. E vërtet. Profesor Civici, ne të falenderojmë shumë që u zgjove herët këtë mëngjes, po nga ana tjetër edhe ti pate një mëngjes të ëmbël të këndshëm. Gjithmonë me shumë nëjsi. Faleminderit profesor, gjithë të mirë. Shëndet. Me profesor Adrian Civicin, ekspert ekonomie, për diskutuar për gjithë situatën këtu dhe me kaq shumë mbështetje nga qeveria, më vjen natë se s'kam dhe unë i biznes në këtë moment. Për të përfituar nga gjithë kjo mbështetje dhe ndihmë. Shumë bukur e ka thënë Isli.